Një grup ekspertësh mjekësor dhe shkencëtarësh janë bërë së bashku në një peticion kundër izolimit për shkak të pandemisë. Deklarata e madhe e Barrington, e firmosur nga më shumë se 7000 shkencëtarë dhe mjek, u bën thirrje politikanëve të rishikojnë të gjithë qasjen e tyre ndaj COVID-19. Sipas tyre, ky model i izolimit ka sjell dëm të madh në ekonomi, në shëndet, në arsimimin e fëmijëve dhe shumë më tepër se kaq. Politikat aktuale të bllokimit po prodhojnë efekte shkatëruese në shëndetin publik afatshkurtër dhe afatgjatë. Rezultatet e bllokimit përfshijnë përkeqësimin e sëmundjeve kardiovaskulare, më pak kontrole të kancerit, si dhe përkeqësimin e shëndetit mendor. Kjo do të sjellë si pasojë vdekshmëri më të madhe në vitet e ardhshme në të gjitha nivelet e shoqërisë. Gjithashtu, mbajtja e nxënësve jashtë shkollës është një padrejtësi e rëndë. Deklaratës janë bashkuar emrat e njohur të fushës së mjekësisë nga universitete si Oxford, Harvard, Stanford e të tjerë. Ekspertët janë të bindur se një peticion e një rëndësie të tillë nuk mund të mos dëgjohet nga politikë bërësit. Shkencëtarët gjithashtu lobojnë fort për miratimin e strategjisë së imunitetit të tufës, pasi sipas tyre, bllokimet nuk ndihmojnë në uljen e numrit të vdekurve nga COVID-19, por thjesht i shtyjnë vdekjet. Përsa i përket modelit aktual të implikuar në popullsi, izolimit, grupi i mjekve shprehet se ndërhyrjet e shpejta ishin të efektshme vetëm në uljen e kërkesës për një numër të madh shtretërisht të kujdesit intensiv, por gjithashtu ndikuan negativisht në zgjatjen e pandemisë.